Por se është I rëndësishëm ky model që ne po krijojmë në raport me këtë mundësi bashkëpunimi të fermerëve, por edhe ndaj bashkive në mënyrë që ne t'i bëjmë së bashku të gjithë komponentët e krijuar. Kur fermeri prodhon dhe shet I vetëm, shpesh përballet me kosto më të lartë, çmime më të ulta, mungesë magazinimi, mungesë përpunimi, mungesë paketimi dhe vështirësi për të hyrë në tregje më të mëdha. Prandaj ne duke parë parasysh të gjitha këto komponentë dhe duke pasur një kosto të parafruar dhe duke pasur ne një mundësi që deri në 25% të humbjes të prodhimit të tyre, qoftë në gjatë prodhimit në kosto, por edhe pas vjeljes, duhet që ky mënyrë bashkëpunimi arrin që deri në 25% dhe 25 deri në 30% të kemi një kosto më të ulët apo një mundësi përfitimi më të madh nëpërmjet bashkëpunimit të shoqërive bujqësore. Kjo është arsyeja pse bashkëpunimi ynë është nevojshëm për një zhvillim bujqësie më moderne dhe bashkëpunuese.